Në Finland, jeton një qësa kohë? Me 28 qeshorë bëjnë 30 vite. 30 vite. 30 vite. Sa herë e keni mendu që a ka qenë mirë që e keni bë këtë hap, apo jo? Që do me thonë jetoni në përë. Thajmën e prapë pytje së parë, se... Ju boni më e reflektu. Jo mund këtë kohë, po në për turneja. Zakonisht vetë kam vozit, zakonisht dhe nuk ndëgjoj muzikë të vozit. Po gjithmonë kam kohë të mendoj për si me zjetë, me gjithate Finlanda është vendi i huj për mu, edhe shumë shti, kam kohë, dhe me thanë, se 100.000 km në gjithdo vjetë kam bëhë, kështu që kam pas shumë rast të mendoj. Po unë mendoj që djeshin, na nuk kemi në gjendje të ndrojmë. Po sot du të mendojt për nesër. Po. Edhe këto e më pikirisht problemet tona shumë tjeshta, na kemi shumë probleme këtu. Pikrisht, nëse nuk këthemi pak të ndëgjëm se it's not problem to make the mistake, të gabim me bo. Më thamë, nuk ka problem jetë, se cilë janë aprejnë me bojmë. Po jumping from mistake të mistake, të më thamë, këcimi prej gabimit. Gabimit në gabim, po. Në më thamë, që kisha ndru, në më thamë, mos me pas aqë durim që dikush ty me të mashtu tri herë, po që ashtu që të thojnë, erën e parë, në dytë ashtë gabim i vitë, që se i beson. Aty ku jetoj, aty janë njështë sinqertë, dhe më thanë, nuk ka formalitet. Nëse ty nuk të pëlqenë, thotë më fëtyrë mërë vla. Kjo është, tu është gjithëshka e kunder, dhe më shumë fështirë është me mbjetu këtu. Ja që une jam Finlandë, musë më interesanë, une jam jetu, jetoj për Prizrenin, për Prishtinë, për Kosovën, për Gjithësi. Ta në konë. Po atje kryoj, atje prapë kam punë familjen e kam gjithë familjen. Po të më thanë që këta gjonët që du të këthesh edhe i kupton gjonët se këtu të ankon njeri për njeri tjetin flasin kur janë bashkë shumë mirë, si të këthejnë shpinën, ajo mos sinceriteti. Më thanë, kus mund dhe që të besonë këtu njerëzve? Nuk ndodhë, besoni, nuk ndodhë, sidomos Skandinavia, ata janë shumë sinqertë. Nuk donë, nuk donë, punon me ty, por nuk rinë me pi kafe me ty. Ta nuk punojnë në pinë kafe me ty. Ose është edhe që aje që ka mendojnë e thonë, të na mendojnë ndryshe, thonë ndryshe, mënyra të mënduarit bizantinit në kërë. Suksesi i një policientit, edhe si është, tha, kur s'ka mendojnë ato që ka më thonë, kur s'ka më thonë ato që ka mendojnë. Po në artë na nuk udhëm t'ilë, na do të t'japim generatave të reja të eksperiencë. Po, vetëm atër kur ta janë t'interesum. Unë nuk muj me imponu eksperiencën time. Adin, se kriteri, ndoshta kriteri, dalon, njëra e vlerësimit, ose lërësia e vlerësimit, këtu e në problem. Këtu dojnë me zgjedhë ta, që po t'i BMW 700, ose, po të sendet tjeshta, sot t'i shkon aty t'i në mundesh një injekcion, me pa një injekcion nuk ka. Pse e tash mështim të një probleme, po... E në cilin vit kini fillu ju me umarë me muzikën? A, ke si klishet, ashtë këtë si klishet, ashtë i mësus jam me kënu. Faktikisht, mama jeme ashtë generata e viteve 48, se dini që në Prizrena është shkolla e parë e muzikës. Une si Prizrena ashtë nuk jam shumë, si të një ato, për Prizreni, po ashtë të vërtet që edhe mama jeme ashtë generata e dytës. Me tetën Vera, Vera Mjeda. Do më të në generatat. Po që është interesante këtu? Ajo ka qenë si me fe mëslimane e para. Po kuptoj se ko tabu. Pasë jemi të uforë për tabu. Edhe si e ka zhe, si ka ndodha jo? Shumë është interesante, se gjyshe imë konë berber. Edhe në kohë Jugoslavistë para, të parës, do më të në pare luftës dytë botërore, ka shku një farë generali me rru në shpi, shpi me qeta. Edhe në dhomë tjetë, ka ndih një farë muzike, piano o konë pytje. Edhe ta shë, kur ta fronë ta me atë generalin, ta do të konë të ndëgjuti e të... Adin që ka është? Të të jo, nuk di, adin. Edhe të të, okej, kjo është vajza, jemi studion në Austrijë, në Vjenë pianon, edhe për herë të pare shë pianon. Edhe jep vetës fjarën që qësëm linë fëmijë, por kam me registru, edhe mama e matë,
fatë, kështu që edhe unë kam pas fatë. Instrumentin e para e ma ka provuar. Sa mirë. Unë, si 5-6, për shembull, kam ditë shumë libretot. Dhe din që libreto është teksti që shkruhet për opera, okej? E ajo ka pas një libretot për opera, kështu shumë opera. Më kam su shumë tema, për shembull, Aida, tara, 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 Dhe më thana e fillimi jemi i parë, unë jam registru, diku ka vitet 63, më s'ka po 4, më kështë ta, në violin. 6 vitet kam kry, normal edhe shkollën filluare, pas te jam registru në shkollën e mesme të muzikës. Nuk ka shtë kjo imensioni për mu, për zë gjatë shumë. Jo, pas te në fakultete, pas te kam qenë po. Dhe tjera, kështu që... Kështu. Ndo njerë keni mendu që në të shta kishit mujtë me bua dhe diqka tjetër, nëse se shqit marrë me muzikën. Kam mendu, po... Ma së mirë di, prapë kështu. Kjo është prapë e qëllumja. Adin, kretë që ka të ndodhë jetë, ashtë... Adi, përveç fatit, ashtë edhe... Janë shumë faktorë, dhe thanë. Janë shumë faktorë që... Edhe në që se ke bërë gabimin, du shmi qyrë në rethonat kure ke bërë atë gabimin. Po. Se kohën kure ke bërë. Se me gjitha dhe, na si njerës, du të kalujem disa faza. Janë disa parametra në jetë. Edhe unë e mendoj që 55 vjetë tha, unë e mendoj që këj ka 25, në gjenë shtu për duke, dhe më dhe vjen një fas ti kur fillon të analizon, atërë fillon do shta arti, të kuptosh arti me të vërtet. Po. Se janë jo mbijetesa, si të mos kushtet tona, mbijetesa, je i detyrum, arti nuk bën me detyrime, por edhe detyrimi nuk mundet me fut ty mos më marrë me artë, fundit. Arti nuk është për gjithken. Që sa është për gjithken, atë nuk është artë. A që është të? Apo? Pajtojnë përsesht. Janë shumë parametra, dimenzionet, më mund të frasë 100 dimenzione, po. Me stilin e ju, i që tha edhe babuka, në atë kohë, kur këne fillu tesh me përfumu, këne pas një stil ndryshe, këne thyta bu. Edhe, besoj që edhe në fillim, do shta këne pas e thad mirus, po edhe asi që nuk i kanë liju këto ndryshime. Dështë të flasë, atë i tjavim të... Jo, po, dështë të flashtë. Tabut, faktikisht, kanë thyja ta para meje. Dëmë thënë, se ata kanë qenë edhe në gjins, me më ditë më marrën e me... Nuk po thëmë me muzikë, po me këtë lojë, muzikë, se mu më njovin si i gitarisë, që jodhë, unë dështë në mas pak ti mirëna me to. Po, dështë të me thënë, tabu kanë qenë vitet 60-ta me thyj tabut. Adhim për një kulturë patriale, si do mos jam të folë për jo rurarit, do më thanë, për qytetet. Për shumë prezident janë ca njoftë edhe bashkë kësha pas qëtë me përmendë, se shumë pak përmendë, adhim, se diqysh konotacioni edhe njëzve që diskutojnë lidhe me këto, janë të marë, kam dëgju, kam bo këtu, djali haqët e ka pas shoket, shumë sendes janë të vërteta, edhe na kemi qenë prezident shumë rasle. E për të matë përshamu një njëjazë i bëty që sa përmendë dhe sot. Lunjazë dhe Marimanga, dhe më tonë, aja është fillimi e faktë, ata kanë ty tabut, ata kanë vesh... Pantolat e gjatë, ata kanë lëshu, të jeshin bitlos, prej bitlos, sabe, sigurisht kanë gjerë, apo? Të gjohu që ki bitlos, që jetin. Vire kanë pas problemet që edhe policia mërkesi, adin që diqka, Jo, në nego... Policia. Tabut janë thyrë shumë para neve. Na po, me gjithë atë, edhe na ndoshta kemi një farë. Edhe pëse s'kemi mendu, qka do të dodhë ma vonë, po. Po, tabut janë thyrë para neve.